Ndalemi në një lajm të fundit, SPAK ka dorëzuar kërkesën GJKO për ish kryeministrin Sali Berisha pas marrjes së autorizimit për heqjen e imunitetit nga Kuvendi i Shqipërisë. Kam Eni Ferhatin për më shumë detaje në lidhje të drejtë për drejtë. Eni, përshëndetje. Atë cilat janë informacionet që ke? Përshëndetje Esmeralda, vetëm pak minuta më parë në sekretarinë e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka mbërritur kërkesa e prokurorisë së posaçme, konkretisht e prokurorëve Arben Kraja dhe Enkeleda Millonaj lidhur me zëvendësimin e masës ndaj ish kryeministrit të vendit Sali Berisha, ku prokuroria e posaçme, pasi ditën e djeshme në seancë plenare u votua heqja e imunitetit dhe u njoftua ditën e djeshme zyrtarisht me anë të korrierit të Kuvendit të Republikës Shqipërisë, cili mbërriti në mesditë në dyert të SPAK me një monopatin, duke dorëzuar pikërisht të protokolluar vendimin e seancës plenare, ku me 75 vota deputetit Berisha ju hoq imuniteti dhe u lejua arrestimi i tij. Prokuroria e posaçme me një herë ka nisur procedura dhe ditën e sotme ka përfunduar pikërisht këtë kërkesë të arsyetuar, drejtuar gjykatës posaçme, ku sipas burimeve për Euronews Albania, prokuroria e posaçme kërkon masën e arrestit në shtëpi për ish kryeministrin. Kjo kërkesë do të shqyrtohet nga gjyqtarja Irena Gjoka, gjyqtare e hetimeve paraprake, e cila në fakt është edhe gjyqtarja e cila më herët ka caktuar masën e sigurisë detyrim për t'u paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalim dalje jashtë vendit për ish-kryeministrin Berisha, vendimi lë në fuqi edhe nga gjykata e posaçme apelit, por që zoti Berisha e ka shkelur atë, ka refuzuar ta zbatoj duke mos u paraqitur as të hënën e parë, as të hënën e tretë të muajit nëntor, por as të hënën e parë të muajit dhjetor në bazë pikërisht të këtij vendimi gjykate, duke mos u paraqitur para oficerit të policisë gjyqësore të byrosë kombëtare të hetimit. Por nga ana tjetër zoti Berisha ka respektuar masën tjetër, atë të ndalimit të daljes jashtë vendit pasi prej muaj tetor kur dhe u caktua masa ndaj tij, ai për asnjë moment nuk është larguar nga territori i Republikës së Shqipërisë. Në bazë të procedurave tashmë gjyqtarja Irena Gjoka pas marrjes së kërkesës pritet që brenda një periudhe 3 ditore të njoftoj pikërisht palët për të zhvilluar dhe seancën gjyqësore ku do të zhvillohet prapë seanca sa i takon zëvendësimit të masës së sigurisë nga detyrim paraqitje dhe ndalim dalje jashtë vendit në arrest shtëpie për zotin Berisha, pasi është kjo kërkesa e prokurorisë së posaçme. Është folur në fakt që mund të kishim edhe një kërkesë arrest me burg, por prokurorët e SPAK bazuar edhe në dispozitat ligjore në fuqi sa i takon pikërisht refuzimit të zotit Berisha në nenin 260 të kodit procedurës penale, e cila parashikonte që në rast refuzimit të një vendimi gjykate, kërkohet masa pasardhëse më e rëndë se sa ajo e refuzuar, që është arresti në shtëpi, pasi ka patur edhe artikulime, po themi, që mund të kërkohet masa e arrestit me burg për zotin Berisha, duke nisur edhe nga mënyra se si u drejtua prokuroria e posaçme Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, ku u lejua në fakt dhe kërkesa ishte evazive ose me dy mundësi, qoftë ajo arrestit në shtëpi, qoftë ajo arrestit me burg. Dhe tashmë mbetet që gjyqtarja Irena Gjoka, pasi të lajmëroi palët për datën se kur do zhvillohet kjo seancë, pra avokatet e zotit Berisha, prokurorinë e posaçme, vetë personin nën hetim Sali Berisha, i cili akuzohet për korrupsion pasiv lidhur me dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani, dosjen e cilin akuzohet edhe dhëndri i tij Amabër Maltezi, i cili vijon të jetë me masën e sigurisë arrest në shtëpi, një masë e cila u zbut nga gjykata e posaçme apelit, por dhe biznesmeni dhe ndërtuesi Fatmir Bektashi, ndaj të cilit ka një masë sigurie në fuqi, detyrim për t'u paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalim dalje jashtë vendit, një masë e cila është respektuar nga zoti Bektashi, i cili është paraqitur të hënën e parë të çdo muaji pranë byros kombëtare të hetimit. Në bazë të këtyre parashikimeve Esmeralda, mund të them që duke nisur nga e hëna javës së ardhshme, mund të kemi seancën ku pikërisht do të shqyrtohet kërkesa sa i takon prokurorisë posaçme, e cila tashmë kërkon arrest në shtëpi për zotin Berisha, kërkon pra që ta mbyll atë në banesë për shkak se ai ka refuzuar të zbatojë vendimin e marrë më herët për të, atë të detyrimit të për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe mbetet për të parë se kush do të jetë vendimi i gjyqtarit Irena Gjoka, pa kjo e fundit kujtoj që ka qenë gjithashtu e akuzuar
dhe e linçuar për ditë me radhë nga vetë Zoti Berisha, por dhe antarë të tjerë të grupit të rethemelimit apo Partisë Demokratike, pasi ka patur edhe një akuzë për këtë gjyqtare, ku pretendohet se Zoti Berisha, në cilësinë e presidentit të Republikës së Shqipërisë dhe kryetari i KLD-s në atë kohë, ka shkarkuar nga detyra pikërisht gjyqtaren Irena Gjoka. Eni, pse SPAK kërkoj apo përcaktoj dy masat në shkresën drejtuar kuvendit? Është praktik normale që përcaktohen të dyja, pse i la të hapura të dyja masat, pra arrest shtëpie dhe arrest me burg, kur kërkoj e që në imunitetit të Zotit Berisha? Në fakt, kjo kërkesë, cila kam është dorëzuar nga prokuroria e posaçme, ka qenë në diskrecionin e prokurorëve, pasi me sa duket kanë qenë të mendimit që mund të ishim edhe para kushteve ku Zoti Berisha, për Zotin Berisha të kishte po themi një masë më represive, se ajo që është kërkuar në gjykat aktualisht, ajo e arrestit në shtëpi, pra mund të shkonin edhe në arrest me burg, nisur nga parashikimet ligjore dhe në enin 230 i Kodit të Procedurës Penale, i cili flet për kriteret e veçanta të masës së sigurimit arrest me burg, ku Zoti Berisha në pikën 2 të këtij neni mbrohej në fakt nga mosha, pasi për personat mbi 70 vjeç nuk lejohet një mas arrest me burg, por nga ana tjetër në pikën 3 po të këtij neni, pra neni 230 për kriteret e veçanta të caktimit të masës së sigurisë arrest me burg, thuhet se për veprat penale për të cilat maksimumi i dënimit është minimumi i dënimit ndjes është 10 vite burg, mund të rishikohet, pra dhe mund të caktohet një masë e tillë. Zoti Berisha akuzohet për korrupsion pasiv, e cila është një vepër penale, e cila parashikon një marsh dënimi në kodin penal nga 4 deri në 12 vite burg. Kështu që duke qenë që ka patur disa dispozita ligjore për të interpretuar, prokurorët e SPAK, pasi kanë peshuar, i kanë parë me sa duket gjitha këto dispozita ligjore, kanë vendosur që jemi para kushteve ku për Zotin Berisha do të kërkohet masa e arrestit në shtëpi dhe tashmë i takon gjykatës, e cila në bazë të dispozitave ligjore nuk mund të caktojë një masë më të rëndë sigurie se sa ajo që kërkon prokurori, por mbetet për të parë në seancë gjyqësore për të caktuar fillimisht dita, thirrja e palëve dhe më pas një vendimarrje. Më të lehtë them mund ta kërkoj apo jo gjykata. Mund ta caktoj, jo ta kërkoj. Mund ta caktoj, po. Mund të caktoj. Mirë, ne të falenderoj.